asiguracionit. Ishte pronare e kësaj kompanisë. Kjo është fotoja. Kjo është fotoja rrethorës 14. Kjo është fotoja e fundit, ëh? Po, fotoja e fundit që ka bërë motra edhe shisa e lumtur duket Liridon aty. Dhe nga ky moment është nisur për t'u takuar me Naimin dhe më pas kanë ndarkuar. Kjo është foto e 2, krimi ka ndodhur 9:30 darkë. Po, ndërkohë unë kam telefonuar edhe lokalin, ditën e sotme keni pasur në transmetim, lokalin ku kanë ndarkuar. Edhe pse të vetmit, më thoni nëse kemi behan lidhje. Që nuk më janë përgjigjur ashtu siç duhet, shfaqen në tavolinë duke ngrënë, së bashku me fëmijët dhe dukeshin të qetë. Paktën kështu është. Po lokali çfarë mundi më shumë se aq? Okej, ndalojmë te 2019-a. Në 2019-ën, moment kur flitet edhe për divorcin, edhe pse ka dalë, të dyja familjet e kanë mohuar, të paktën si familja Murseli dhe Ademaj, Naim Murseli është dukur disa kohë në Gjermani. Është dukur. Pra ka mbyllur çdo rrjetë social dhe çdo komunikim. Ky është momenti që ndoshta Liridona ka dashur edhe divorcin ashtu si ka dalë edhe dokumenti. Ky është në 2019. Në 2019 e ka thënë Shaban Murseli edhe ditën e premte dhe ditën e sotme. Po ju thatë që ka lidhje midis dy familjeve dhe më shumë në fisë. Po, do me thënë, se flasim për ultimatumin që tha avokati, kanunin e tjere tjere, nuk ekziston kjo gjë, madje unë ta lexoj edhe tani përgjigjen që i ka dhënë Shaban Murselit Leonardi ditën e sotme nga emisioni im, ja kemi lënë në dorë drejtësisë. Brënda familjes Ademaj ka disa persona të përfshirë të familjes Murseli. Pra i bie të shkatrojnë dy familje, dy fise. Nuk mundet. Jam pjesëtar që jetojnë me vite. Është një miqësi 50 vjeçare blend dhe këtë e them me siguri të plotë dhe ma mbështet edhe Ploti. Edhe dy. Atëherë, flasim kur unë e kam pyetur se si është njohur pikërisht me kumbarin e fëmijëve me Bexhet Pacollin, Shaban Murseli më tha që gjatë kohës që zoti Pacolli shumë vite më parë ka ardhur në zonën tonë, ka spikatur mes të rinjve djalin tim. Ai ka mbaruar i shkëlqyer dhe njihej punonte në një kompani sigurimesh. Në Suedi, që prej 92-shit masqaruan ka qenë Suedi, që prej 97-s i pajisur me pasaport suedez. Po, është vërtet që kanë edhe dy fëmijët, edhe Liridona, edhe Naimi, pasaport suedez, kjo nuk diskutohet. Ka qenë shumë i shkëlqyer në fushën e IT-s, në fushën e kompjuterave. Dhe mund të ke shërbyer politikanëve, dhe këtu mund të jetë ai sekret i madh, nuk e di se në ç'lloj forme, por kur avokati i nderuar tregoi për fotot e Naim Murselit, Shaban Murseli ditën e sotme ka deklaruar për takime të niveleve të larta të Naimit me politikanë të Shqipërisë, duke filluar edhe nga Shqipërisë. Po, edhe nga kryeministri Edi Rama. Dhe ai tha që bisedat e tyre në prani edhe të biznesmenëve të tjerë dhe politikanëve të tjerë nga Kosova kanë qenë pikërisht bisedimet e fundit në lidhje me aeroportin e Vlorës. Unë nuk marr përsipër vërtetësinë e këtyre fjalëve, po të them çfarë ka thënë Shaban Murseli ditën e sotme rreth gati një orë. Ti po çosh profilin, unë thash, unë kam takuar vetë, nuk e kujtoj dot eksakt. Po, dhe 3 ditë para ekzekutimit kur bënte. Disa vjet më parë, nuk e mbaj mend. Ka qenë ditëlindjen e Rita Orës në Prishtinë. O në hotel o diku më është prezantuar, po e mbaj mend sepse më pas ka nisur disa foto që më kishe bërë në distancë nga një numër. Biles momentin e parë që ndodhi ngjarja dhe pas fotografinë e tij u kujtova, më erdhi aq keq për fëmijët, duke menduar që ishin vrarë në sy të do të ishte vrarë nëna në sy. Sa mendova t'i gjeja numrin, t'i çoja një ngushëllim duke i thënë që bëu i fort për fëmijët, kur dy ditë s'ia gjeta atë numrin, pastaj dy ditë më pas mora vesh, kjo që ishte e tmerrshme. Ai ishte një person që takonte këdo që i dilte para. Vetë ka qenë shumë i kulturuar, ka qenë me ditën e Liridonën, më kanë thënë njerëz tafë Liridonën. Nuk e di me Liridonën, po di që ai njeri takonte çdo person. Mjafton të japësh profilin në Facebook dhe të dalë çdo personazh i Shqipërisë. Liridona ishte vajza ideale dhe ai ishte dhëndri ideal, ëh, nuk se ideale, ti themi si çan. Jo, fakt ai nuk ishte dhëndri ideal për sa kohë do të vrasje, ëh. Por familja e Liridonës si dhëndri ideal, sa i mbërkon në fund fare. Naimi Klod fliste për shumë të cilat familja e Liridonës as nuk i kishte imagjinuar ndonjëherë. Po ishte kaq i pasur vërtet? Atë është pikë, atë i kam pyetur familjen e Liridonës Adema dhe më kanë thënë, këtë gjënë nuk e dim as sot. Por ai nuk e fshinte asnjëherë paranë tij. Mund t'i them tre fjali të cilat nuk e di. Po kjo është kontradiktore, dhëndër ideal dhe familja... Jo, flas në raport me të bijën, me të bijën dhe me ata vetë. Është ajo që thotë Blendi është një njerëz. Mirë, më bëj njerëz që flet me miliona. I ka miliona vërtet me diku, ka një kompani jo kasës. Ka dhe deliranca, duhet të flasim me miliona. Ja vetëm se kam takun kërkoj fjalën. Po jo se kam bejën që po mpret. Vetëm sekond. Bea atëherë edhe. Bea, po. Në lidhje me njohuritë që ka pas familja, në fakt të pe komunikimin që kom pason,
Ata thonë që Naimi kur është taku me ta, është thirë si një person i fuqishëm, si një person që mundet me marrë vendime, që ka komunikime me njerëz të fuqishëm, megjithatë ata për asnjë moment nuk e dinë, domethënë se kaj ka marrë të ordurat Naimi, pra nuk kanë qenë dieni financiarisht, prej kaj ka mbështetje ndoshta të dhëna konkrete për punën e tij. Do doja shkruaj vetëm dy elemente që ndërlidhen me atë që tha avokati Musa, në lidhje me ndonjë eventualisht pistë hetimi për Suedin. Është këtu mund të ketë një ndërlidhje pse bashkëshortja ka hezituar zhvendosjen në Kosovë, që është dilema e parë. Po, ajo ka folur me babain dhe i ka thënë që burri më kërkon të zhvendosem Kosovë. Dhe babai i ka thënë vendi yt është aty te burri. E saktë, domethënë po nuk ka qenë me dëshirën e saj të plotë që të zhvendosej. Derisa ajo ka pasur hezitim dhe ka pyetur dhe babain, po. Edhe e dyta është pse gjatë krejt soj kohë, pse kur janë zhvendus, të kujtojmë Liridona ka orë 2 deri në 3 muaj, pasi ka orë Naimi me jetu për kohë matë gjatë në Kosovë, pse për këtë kohë Liridona ka qëndru ma shumë në familjen e prenderve, edhe këtë e ka konfirmu edhe vlojti, se sa që ka qëndru me bashkëshortin e soj Naim Urselin. Edhe tishtë anë vetëm shkurt me saru deklaratën. Kur thash plan i menduar gjatë, nuk do të që ka qenë plan i realizuar mirë, sepse të gjitha këto që ai përmendën në studje qëndrojnë, ma di është edhe një detaj tepër interesant. Grabici, kur të grabit, shkon ka ona e shoferit, nuk shkon ka ona e pasagjerit. Pra, erdhi fjala që ka shumë, që është një plan i menduar gjatë, por i ekzekutuar keq dhe me nxitim. Ose pas përkuris ka pasur edhe 2-3 herë planet të tjera dhe i kanë dështuar. Po, planet të tjera, Bea, këtë sqarova unë, që plani mund t'jetë menduar për një kohë të gjatë, por ekzekutimi është bërë në nxitim e sipër dhe jo si duhet. Po shkak se jam në lidhje dhe nuk po mundem pastaj me i akceptu të. Po prandaj po i kërkoj që mos ndryn, po. Nuk ka qenë aq i posur sa e ka proklamu vetën, të paktën prej tonave që i komon, prej burimeve që i komon. Me atë sodion e ka posë edhe burqe, ju zyrtarisht, ka posë edhe burqe, tek cilat në fakt nuk ka qenë në DNA as familja e Liridonës, do më dhonë, sepse ata nuk e kanë ditë as për sasin e burqeve, as për njërën ka i ka moraj të ordurat, as për punën e sakt që e bënë. Ata vetë më thujnë që vazhdimisht, kur ka qëndru me ta, është tjesë një njëri shumë i fuqeshëm, edhe që takon personalitetet të njohura edhe në Kosovë, në Shqipni, edhe në krejt rajone.